tragjike, reperi i njohur ndron jetë teksa performonte në skenë. Kosta Tiç, reperi 28 vjeçar, ka vdekur pasi u rrëzua teksa po performonte në skenë në Afrikën e Jugut. Homazhet janë bërë për të, emri vërtet i të cilit ishte Konstantinos Tobanoglu. Videot e shpërndara në mediat sociale treguan pamje të reperi duke u penguar dhe duke u rrëzuar në tokë gjatë performancës e tij përpara se të ndihmohej të ngrihej. Ylli i Afrikës së Jugut vazhdon të performojë dhe përfundoi performancën e tij. Disa sekonda më vonë ai u rrëzua për herë të dytë. Sipas Sky News, incidenti ka ndodhur para fansave në festivalin e muzikës në Johannesburg të shtunën. Ai vdiq më vonë në spital. Me anë të një postimi në Instagram, familia e tij ka konfirmuar vdekjen e reperit dhe ka falendëruar fansat për mbështetjen e tyre. Vdekja na trokiti tragjikisht në derën tonë duke na grabitur djalin, vllajin dhe nipin ton të dashur, të cilin Afrika e Jugut e kishte dashuruar dhe adhuruar me emrin e tij artistik Kosta Tiç, kanë thënë ata.